Te a krahasohen zgjedhjet? Mas pari në dështak, listë dështakësh i thash listës që i ka propozu për ministra, e që mendoj edhe më tutje që në listë e dështakëve, sepse sa ma dështak që e kena po që ka performan shumë ma mirë në brenda lëvizjes Vetëvendosje, ndërsa përsa i përket zgjedhjeve edhe lëvizjes Vetëvendosje, unë nuk mendoj që është në rritje, sepse qytetarët e kanë kuptu që nën muj Albin Kurti i ka majtë bllokur, i ka rrejt që i ka numrat për qeveri, i kam 61 numra, provonëm, kur erdh momenti për me provu, e pom që ke shumë larg 61-shit, edhe që po qytetarët e kanë po që është një mashtrus, një mashtrus ordiner. Arlind, ai tha që i ka pos verës, tha i kom pos ta numra. Po, i ka pos numrat e DDS Rozë. Po, ato, tash mund me thonë pranverë, i kom pos në vjesht, ka fillimi vjesht e si po të 61 për ronë. Nuk i ka pos kur. Edhe arsyeja pse është blloku procesi konstituimit kuvendit është pikërisht kjo. Për mos më orë që kjo ditë që Albini mu shpërfo çfarë mashtrusi është. Edhe këto e kena po me datë 26, i ka mashtru popullin, i ka rrejt, ka thonë i kam 61 numra, edhe e pom që është shumë larg. Bile, Lutfi Haziri, deputeti Haziri, ka deklaru që nëse i mërrin ai vetë 60, me i bu 61 e ka bakshish. Ma interesant, ja tha që i thash Pa të m'ja dhonë bakshish frashër në nivot, po së një bëni a 60 re që jonë. Nuk është e parë. A më në mend në studiot tonë që ishte që keshke Vjosa ka dështu, s'ka kubru kur gjoj si presidenti keshke premisin në qoftë se më në mend, përndryshe pra rikujtoj që mbase boni premtim televizion, në qoftë se u taku, unë kam kërku falje, du që u taku jo në korridore, që është kjo kësi dështak Vjosa. Me kënë u taku o Frashër? Se marova, që të O, veç ka emrin kënë u taku edhe ku u taku. Kiko, mos e ndërhy, Kiko, qetëso. Se mos e bësh zhurmazim bre Frashër. Një hapiri i cili quhet Albin Celin, ta jap qetësohesh, është këtë rregull. Pra, nuk është hera parë ku e një këtë analist i cili pa pik, do të thënë, pa pik turpi rran bukfalisht edhe Po cila është rrena këto, a ka thoni kam 61 numra? No, se marova. Po s'mundesh me mbaru, jo, s'mundesh me mbaru, ti këto si orë me bo monolog. Monolog në Facebook tonin atje del ju fol atyne qikia të që të përcillet. Këto jo, këto s'ka monolog. Monologun në Facebook tonin vesh. Cili një ka thonë televizion, ta binë që zime dhe A ka thoni kam 61 vota? Cili një ka thonë, ore, Vjosa, që ta shfol për Vjosën, këse s'ka që thotë për Albinin, po kjo është demagog, është bëje që por zote. Rradha, po nuk ka problem, se që si analista, që si analista... Qysh ka thonë Demoli këta në Langareca, krejt edhe, kësë dhe qa fol për Albinin, tash vjeru fol për Vjosën. Ore, Vjosa është pateric Albin Kurtit, është dështoke. Nuk do i nuk bo si debati, ti, di këta. Jo, s'më në shtëpi thonë njerëz po rend. Monolog, Frashër veç Facebook tonin, shko live aty, në TikTok që shpohen edhe të këshyrin ata var tiktokera, ata të çojnë gifta.